të mësojmë se si ishë moti në rajon, afër nesh, rreth nesh. Ne jemi Ballkanas, paka shumë kemi të gjithë një mentalitet, dhe Ballkanin sot është bërë bashkë, moti njësoj, rënjë të temperaturave dhe rëbeshe shiu në pjesë më të madhe të Ballkanit dhe kryesisht në fqinjë tanë më të afërt. Malizi, Kosova dhe Maqedonia gjatë pjesës së parë të ditës dhe në këtë momente që flasim, paraqitet me kthjellime dhe vranësira të shpeshta, shumë shpejt duke afruar orës 10:11, është malizi i pari ai që do të marrë rrebeshët e para në zonat bregdetare dhe gradualisht në pjesën e dytë të ditës në të gjithë Malinezi kemi rrebeshë fatshkurtra shiu, suhi breshëri dhe erë të fortë. Në të njëjtën situatë paraqitet Kosova dhe Maqedonia e Veriut, ku do të kemi her pas here rrebeshë fatshkurtra shiu nga mesdita dhe në vijim deri në vonë mbrëmje. Përsa i përket termometrit, ka patur një rënje me 3-4 gradë në orët e mëngjesit, rënja vijon po kaq e ndjeshme, rreth 5 gradëve edhe në mëngjes, duke bërë që malizi sot ka shënuar, ka zbritur termometri minimal në 4 gradë Celsius në zonat malore, ndërkohë kemi jo më shumë se sa 29 gradë Celsius në Podgoricë, aty ku para 3 ditësh shënoi 39 gradë Celsius. Bregdeti paraqitet i freskët 23-25, bregdeti malazez. Ndërsa Kosova sot nga 10 vlera më e ulët deri në 23 apo 24 gradë Celsius maksimumi me ditës së sotme, dhe Maqedonia e Veriut ka qëndruar nga 11 në 14 gradë Celsius gjatë orëve të mëngjesit. Këto janë temperaturat në gjithë Maqedoninë në mëngjes dhe në mesditë presin një maksimum shumë pranë 27 gradë Celsius. Kjo kryesisht në qendër dhe në zonat lindore, ndërsa zonat perëndimore do jenë mjaft më freskët për shkak dhe të rrebeshjeve të shpeshta që do ketë gjatë ditës së sotme. Pra sot rreshje dhe temperatura mjaft të ulëta në Ballkan dhe kryesisht fqinjë tan më të afërt ashtu si kundër paraqitet motit dhe në Shqipëri. Megjithatë, një rifreskim të informacionit të motit për territorin shqiptar sot, por edhe për 3 ditë në vijim, do ta kemi pas 30 minutash Blendi dhe Avlona. Dakor, Tanja, faleminderit.